Të nderuar koleg deputet, të më ndjej kolegja, po nuk e falenderoj dot ministrë. Të më ndjesh, po nuk e kam kuptuar që roli im si deputet është falenderoj qeverin. Roli im si deputet si pas kushtetutës është kontrolloj qeverin. Ti kërkoj logari, edhe për këtë dytën të kërkoj fali që si kërkoj dot, që duhet i kërkoj logari ministrës. Do votoj kundër, sepse nuk mund pajtoj me absurditetin e radhës tu, që ne duhet të marim borç për të larë borçet. Borxhi i ri, jo vetëm nuk shlyen borxhin e vjetër, por e shton atë. Kushtetuta i ka dhënë këtij parlamenti nderuar koleg deputet të drejtën për të shqyrtuar këto akte, për të qenë një institucion i përgjegjshëm përballë qeverisë, për të frenuar dhe kontrolluar qeverinë, jo thjesht për të votuar atë çka kërkon qeveria, por të diskutojë dhe të vendosë parlamenti, qoftë për nivelin e borxhit që merret, qoftë edhe për prioritetet e përdorimit këtij borxhi. Këto borxhe nuk janë detyrime të qeverisë, nderuar kolegë. Këto borxhe janë detyrime të shqiptarëve. Janë detyrime tona sot dhe të fëmijëve tanë nesër. Këto borxhe do të paguhen nga shqiptarët. Ajo që ndodhi në Greqi vitin më parë ka pasoja edhe sot. Dhe duhet na bëjë të mendojmë qartë se kush janë rrugët dhe përparësitë tona. Është imediate që t'i japim përgjigje problemeve që kemi me financat publike. Si do zgjidhet deficiti buxhetor? Si do zgjidhet borxhi publik i cili ka zënë rreth 90% prodhimit brendshëm bruto? Ka pasur një ligj të miratuar nga ky kuvend, bazuar në praktikat më të mira dhe marrëveshjen e Maastrichtit, që borxhi publik nuk duhet i kaloj 60% prodhimit brendshëm bruto për një menaxhim të drejtë financave publike. Dhe është hequr për të arritur në këto nivele të borxhit që janë një kosto jashtëzakonisht e madhe mbi ekonominë dhe mbi gjithë shqiptarët. Në këto nivele asnjë borxh, nderuar koleg deputet, i brendshëm apo jashtëm, nuk mund të jetë efektiv. Eurobondi është instrument financiar. Kështu sa më e madhe të jetë shuma, aq më e madhe është edhe risku, sepse është borxhi huaj, që ka rrezik më të lartë se sa i brendshëm se paguhet në valutë, dhe kosto e borxhit rritet dhe nga ndryshimet e kurseve të këmbimit që nuk janë dorën tonë. Ka shumë rëndësi edhe pse merret borxhi, ku do të shkojnë paratë dhe sa me efektivitet përdoren ato, përdoren për investime apo për shpenzime, investime që sjellin zhvillim ekonomik apo shpenzime të cilat kënaqin interesat caktuara. Por edhe nëse mundet të përdorë për investime të mira në nivelin e borxhit që jemi ne 90%, efektiviteti këtij borxhi do të ishte pothuajse zero. Përdorimi i eurobondit është orientuar në konsum. Kështu që dhe efekte ekonomike do të ketë padyshim të dobta. Për fatin e keq, qeveria ka bazuar suksesin e saj afat shkurtër në rënimin e financave publike për një periudhë afat gjatë. Kjo lexohet qartë edhe në buxhetin e 2022-shit, i cili bazohet në rritjen e borxhit publik. Prandaj, edhe do të votoj kundër këtij eurobondi. Më lejoni të nderuar koleg deputet t'ju bëj një thirrje majtas dhe djathtas, qeveritar apo opozitar. Të hapim sytë për të parë se çfarë po ndodh rreth nesh, rajonin e Ballkanit. Nëse skenarët e përgatitur të konflikteve do të ndodhin vërtet, do të ketë pasoja të pakthyeshme për interesin ton kombëtar. Ka paralajmërime për mundësi konfliktesh në Ballkan të iniciuar nga Serbia, prezente sot në Bosnjë, në Kosovë apo në Malzi. Ekspertë çështjeve ballkanike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Europa po flasin me shqetësim çdo ditë për një skenar të përgatitur në Moskë dhe të mbështetur nga Serbia, të instrumentalizuar nga Republika Srpska në Bosnjë-Hercegovinë për të rifilluar një konflikt të dytë mbas atit 90-s. Prezenca e shërbimeve ruse inteligjente në Nish, prezenca ushtarake dhe stërvitjet e përbashkëta ruso, serbe dhe Srpska, Republika Srpska tregojnë qartësisht se po përgatiten skenar të një konflikti të mundshëm. Shpenzimet ushtarake të Serbisë janë të jashtëzakonshme. Mbështetja me mjete luftarake jo mbrojtëse, por sulmuese nga ana e Rusisë ndaj Serbisë duhet të jenë një alarm i fortë. Por për fatin e keq,
i vetmi vend Ballkan që ka reaguar deri sot është vetëm Kroacia. Media ruse është prezente në gjithë Ballkanin dhe ka gjetur gojtar dhe mbështetës, duke kërkuar që të harrohet historia e Serbisë, të asaj që ata kanë bërë në rajone e Ballkanit, të viktimave që kanë krijuar, duke shëndruar në marrëdhënien e re që duhet kemi, të bashkëpunimit, për të lënë më njanë historinë dhe për të nduar në thonjza një histori të re, por me projekte të cilat janë iniciuar prej kohësh, pikrisht në Beograd. Po ashtu përfaqësues të Parlamentit Britanik sot ngren shqetësimi për një konflikt të mundshëm në Ballkan. CNN, rrjeti më prestigjioz i medias, ka thënë se shteti ballkanik i Bosnjë-Hercegovinës është në prag të asaj që analistët paralajmërojnë se është kriza e tij më serioze që nga fundi i luftës në Bosnjë në 95. Përfaqësuesi i lartë i Komitetit Ndërkombëtar në Bosnjë Christian Schmidt paralajmëroi në fillim kësaj jave se marrëveshja e paqes e ndërmjetësuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës e nënshkruan fund luftës rrezikon të shëmbet nëse nuk merren veprimet më njëshme energjike. Dodi Kudesi serb i presidencës Bosnjës ka kërcënuar se do të shkëputet nga pjesa tjetër e vendit. Kjo është e barabartë me shkëputjen e pashpallur të Bosnjës, deklaron Schmidt. Këshilli i sigurimit ka marrë në diskutim këtë çështje. Po këtë javë u mblodhën për të riautorizuar misione gjatë të forcës paqëruese të udhëhequr nga Bashkimi Evropian Eurofor në Bosnjë. Në një vend ku ndarjet etnike midis serbëve, bosnjakëve dhe kroatëve quhen në krimet më të mëdha të luftës, ky nivel tensioni që po zhvillohet kthehet në një rrezik real. Gjithashtu si mbas CNN, nuk ka dyshim se kjo është kriza më e madhe dhe më e rrezikshme që nga viti 1995. Një mik i shqiptarëve, analist i Shteteve Bashkuara të Amerikës Janush Bugajski po ashtu thotë se fokusi i politikave të jashtme të administratës Biden është kundërvënia ndaj Kinës, por Rusia po përgatit një konflikt në mes të Europës. Nxitja e paparashikueshmërisë dhe paqëndrueshmërisë janë dy strategjit kryesore të Moskës për të minuar perëndimin. Ballkani perëndimor mbetet objektivi kryesor për mundësinë e fuqizimit të Moskës. Mosmarrveshja e fundit me njëjën e targave në kufirin Kosovë-Serbi duket si një provë për përballje më serioze. Zyrtarët rusë po nxisin qeverinë në Vučić të transformojë Serbinë në fuqinë dominuese të Ballkanit perëndimor dhe kështu të shtojnë shanset e Rusisë ndaj Washingtonit dhe Bruxelit. Në shtator, Beogradi organizoi bllokimin përgjatë kufirit me Kosovën dhe vendosi trupat e tij nga dishmëri. Kërcënoi me ndërhyrje ushtarake. Ambasadori rus shoqëroi ministrin e mbrojtjes Serbisë Stefanović gjatë inspektimit njësive ushtarake serbe. Tereni propagandistik për konflikt është gjithashtu duke u përgatitur. Beogradi dhe Moska i akuzojnë qeverinë e Kosovës se po kërcënon ekzistencën e minoritetit sërb. Nga ndërmarive të tila në Ukrajinë dhe Gjorgji, Kremlini vazhdimisht ka përdorur pretendime po të tila në lidhje me popullsinë ruse atje. Tani Rusia po i mëson si vllaut vetë Serbisë metodologjinë e dominimit rajonal dhe coptimit territorial. Si pas skenarve, operative të inteligencës sërbe dhe ruse, po përpiqen provokojnë konfrontime ndëretnike brënda Kosovës. Po që duhet bëjmë ne? Së parit kuptojmë të dashur miq, kolegë, se ndarjet në Ballkan nuk janë thjesht ekonomike. Nuk ka vuajtur as Jugosllavia, as Ballkani nga ndarjet ekonomike. Dhe nuk zgjidhen thjesht duke parë vetëm aspektin ekonomik. Ato janë sa historike, etnike, fetare, dominance dhe loje geopolitike. Së dyti, shqiptarët kanë pasur një avantazh shumë të madh. Avantazhin e mbështetjes nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO-s, të cilën e kemi edhe sot. Por dhe dobësinë që ka pasur Rusia dhe Kina në fillim të viteve 90 dhe në fillim në këtij shekulli. Por duket që balancat kanë ndryshuar. Prandaj duhet që ne të hapim sytë dhe të gjykojmë gjithë bashku, pa dallim politik për interesin tonë kombëtar. Ç'do të bëjmë? Së pari, kjo çështje duhet të adresuar nga qeveria shqiptare, parlamenti shqiptar, seriozisht dhe urgjentisht në NATO. Së dyti, parlamenti shqiptar duhet nxjerrë një rezolutë për dënuar krimet e Serbisë dhe gjithë skenar destabilizues. Së treti,
Parlamenti me autoritetin e delegacionet ndër parlamentare, asamblet duhet pa tjetër të angrejt të qështje në shërbim të interesit kombëtar dhe parandalimit të konfliktit të mundshëm.